Vimi njerë në studio për t'ju këshilluar në aspektin e bukurisë dhe kemi filluar t'a bëjmë shpesh këtë gjokote fundit me qënë se periuda e festave përmbledh një sërë dëshira shtona, jo vetëm për t'kuruar ambientet e shtëpis, ambientet e zyrave, apo për të zhvilluar aktivitete që në hapin kënaqësi, por edhe në raport me vetën se që kemi një ndjesi ndryshe. Duam të ndryshojmë, duam që këtë vit t'a mbylli me një bilancë mirë edhe përsa i përket kujdesit personal, kështu që besoj se gjithë kanë filluar të mendojnë edhe për veshjen që do të kenë për datën 31, për festat e Krishtlindjeve, edhe lukun që do të sjellin dhe do të përfaqësojnë. Kam një mikesh në studio, e cila çdo ditë punon për të sjellur më të mirë në këtë drejtim, ka 15 vite eksperiencë në fushën e bukurisë, pra parukerisë dhe estetikës. Është Alda Alla me mua. Mirëseerdhe dashur. Kënaqësi që rikthehesh në studio në një periudhë shumë të bukur festash, besoj edhe në qytetin tuaj ka filluar atmosfera, apo jo? Normal. Jan ndezur dritat shumë ngjyrshë, është vendosur bredhi, apo jo? Të gjitha fillojnë tani është periudha që fillojnë dhe ndjen atmosferën e festës, si të pjesa festive në shtëpi, ashtu dhe të pjesa e lukut. Kështu që edhe në punën tuaj keni filluar të mendoni dhe temi për ato paketa, sepse edhe ju keni strategji tuaja. Kur vjen periudha e festave, krijoni edhe paketa, po themi që brenda kanë atë sensin e një purimi, e një dhurate ekstra. Vinë bëjnë koloret, mund të ketë tendencën e ngjyrave, zakonisht janë të bazuar të ngjyrat intensive, të të kuqet, kërkojnë me që është dhe rast festash. Në pjesën kur mund të bëjmë një boj, një kolor, tendencat sfuma që sfumojnë pjesët e flokëve, mund të bëjmë një paket të vogël për klientët, që të ndjenë dhe rehat, dhe si pjesë të respekti, po me të çmime të arsyeshme, dhe plus mund të sugjerojmë një mask, një prerje, një mask fytyre, prerje, floku, krefje, këto hynë në paketën që mund t'i bëjmë për rastin e festave. Pra, i paramendoni në një farë mënyrë, apo jo? Po, meren me këto pregatitje që mund t'bëjmë një loj oferte që t'i dhe përshtatshme për zonën aty, për klientelën. Pra, edhe budgetit t'a përbaloj, po edhe kënaqësinë që t'marin, tjetë e madhe, apo jo? Në fakt, vjetëre, tendenca e që gjithë e cili ka Alda në këtë periudhë, për të kuruar pak më tepër, ose besoj kanë filluar planifikimi orareve për festën e Krishtlindjeve të vitit të ri, pra ka një angazhim që në ato ditë ne jemi të bukura, nuk ka femra që neglizhojnë. Jo, atë në rastin e festave pa veçuar grup mosha, fillon nga mosha më e vogël, sepse janë dhe fëmit që dun në rast të festash të jenë prezent me prindrit në një atmosferë qoftë në shtëpi, qoftë në lokale ku mund ta festojnë që e kanë vendosur. Kanë tendencën që t'i ndjekin dhe t'jet një ditë shka e përbashkët si familje me fmit. Me vajzat. Po, me vajzat. Ka pra të gërshetat e bukura, për të kuruar. Dishtalicat të vogla, me femrat, grup moshat të ndryshme, përdoren dhe ngjyrat. Në fakt për këtë dohet të pyesja, sigurisht rregullimi për atë ditë që është grimi apo një model flokësh, është një proces normal që ne bëjmë për secilin rast gëzimi, po themi që kemi edhe në familjet tona. Sa ka tendencë që të këtë muaj të ndryshojnë modele flokësh, të ndryshojnë ngjyra flokësh, për shkak të guxojnë me ngjyra që nuk i kanë pasur pak më parë. Në këtë periudhë bëjnë luku është pak më në tendencë dhe më i lëvizshëm në pjesën e të bërit. Në moment që vinë i sugjerojmë, do me thëmë pranojnë dhe sugjerime dhe plus mund të vinë dhe me një ide, është pjesë festive dhe mund të pranojnë dhe një ndryshim pak sa ekstrem, jashtë karakterit normal, dhe ja lenë gjithmonë ide se së është fest dhe në basë rikthejnë prapë të ngjyrat naturale. Unë përsho një ngjyrë të guzim shumë në flokët e tua, ti ke flokët të zim, por shojmë një loj kolori, nuance, në jeshile, në blua, diçka e tjilë. Në fakt e kemi parë edhe të kjo e të Hollywoodit, edhe të këshumë individ guxim shumë, për shumë në flokët bjond, vendosja një korektori pink, apo këtyre ngjyrave. Përdorim. Është tendencë e momentit kjo? E momentit, mund të vjetë në raste kur kanë festash, në raste klipesh, është një tendencë edhe dëshirë e momentit, së qatë shumë pak, pas të shkarkon dhe del prapë të ngjyrat naturale. Po i përdorin të bjondet, kanë fjetë pink, jeshilen, të kuqen, tani që është dhe vitiri,
kanë dëshirë dhe i bëjnë. Pra nga ato që ti nuk është se bësh pishman brapa, pëse guxova për të bërë të gjë. Dhe nuk mund të ambash gjatë, sepse është ngjyrë që lodhesh, dhe është pak ekstrem. Më mirë që shëndron pak. Po, po. Guxojnë në këtë aspekt? Ka, është me klient. Në moshat më të reja, besoj, apo dhe të zonjat? Po, në moshat më të reja, të zonjat është pak më reduktuar kjo pjesë. Kështu që me të drejtë në fakt, i referohen edhe këtyre kujdeseve të vogla, të cilat bëjnë diferencë, por përsa e përket trajtimeve, trajtimeve estetike, po themi trajtimeve të lëkurës, të fytyrës, në rastet e festave, po, në këtë fest përkushtohen më tepër për fytyrën, gjithashtu dhe për trupin, që yndet e pjesët e depilimeve, gjërave, sepse në kushtet e shtëpis bëjnë dhe pregatitet e vititëri dhe vinë lejnë orare që shiko do bëj këtë këtë dhe në shpi do me thënë kam vetën pjesën e menagjimit. Nuk merën me vetën në shtëpi, pra? Jo, dhe vinë gjithmonë do me thënë lejnë orarin që tjetë ideja në parukjerit bëjnë komplet zgjedhjen dhe është gati thjesht për të bërë një veshje dhe për të shku në fest. Bëjnë reduktimet e flokut, të fytyrës, maskat, bëjnë dhe grimin, të gjitha, varet pastaj në pjesët ku mund tjetë eftuar, sepse mund të bëjnë festën në jashtë në lokale, mund të bëjnë në shpi, në rastet ku janë në lokal, po është luku pak më ndryshe dhe grimi, në shpi është pak më... Duhet parë pra edhe vëndit ku dhe të shkosh. Mund të më kombinojt me një krefje të drejtë, një look natural, ndërsa në festa bëjnë këto ondet, kacurelat. Ka opcione pa fund. Ka opcione, në fakt, kemi parë ndër vite raste ku për festa edhe egzagjerohen dhe njerë, humbasin identitetin e vërtet në duken si njerës ndryshë, ma di ndohë që shohem ndër një zonë dhe themë, ua, nuk të njoha për një qasë. Vërtet, egzistojnë ende, po themi, guximet të kësaj natyre për të ndryshuar në tërsi? Egzistojnë dhe i bëjnë me dëshirë dhe është dhe kjo ideja që mund zgjasi vetëm për pak ditë në rast e festash dhe rikthehen prap të naturalitetit, të pjesa e vetëvetes, gjenë vetëvetes. Pasi puna e princesës, për një natë bëhet maksimumi që të jetë ndryshe, të ma gjepës të tërë dhe më pas dhe këthet tek originaliteti. Ne pëshojmë në fakt edhe disa foto që në shëqërojmë për gjatë bisedës, ku janë grime dhe imazhe të gjitha dimensioneve duke njësu nga më naturalja e diri tek më tendenci, kurse ishte foto që kaluan pak më pari, që një foto shumë e guximshme. Këtu jemi me një grim të pastër, po themi, sa preferohen buzët e kuqe dhe peneli, që janë pjesë e historisë së grimit, po themi. To nuk është se dalin jashtë mode, gjithmonë preferohen, po gjithmonë në klientela të ndryshme, nuk mund të pranoj çdo tip. Çdo individ. Po, buzë kuqe, kuqe ka qenë dhe është, do me thënë, tendence... Pavarësisht, po themi naturale se cila ka ardhur. Po, në rast e festa shabuzojnë, do me të në rezikojnë në pjesën e buzëve të kushë. Po. Sepse janë në modë, në fund të fundit, në shdo kodë. Në modë dhe është dhe me karakter, nëse ndjesh rat me një gjyrë, ose të shkonë. I pa i buzë të kushë, mund të përdojnë një femër që ka një loj potence, që është e sigur në vetë vete, se lidhet besoj pak dhe me karakterin. Normal, normal dhe me karakterin. Në rastet të tila mund t'i përdorin zakonisht në festat e mbrëmjeve që abuzojnë pak të luku pak më i rënd. Në jetën e përditshme janë pak më të leta, më e pranushme. Edhe me sytë mund të luet në grim, mund kemi grimi natural i pastër, i cili është joshës dhe i bukur, por preferohen shumë edhe smokey eyes, sytë erët dhe të zi. Duket sikur për disa vite kaluam tek naturaliteti duke njësur nga flokët, nga modelet e flokëve, nga grimi, ndërko aktualisht qëfar preferohet? Më tepër duke e matru, po themi edhe me kërkesën e klientve. Po, janë nuk është se zgjasin shumë, sepse mund të futet do me thënë ndikin modën, mund tjetë një avantaj shumë i shkurtër dhe prapër i kthehen të tradicionalja dhe të naturalja. Qëtu që në një farë mënyre janë të predispozuar të ndryshojnë vetëm pak për një ditë, po jo të ndryshojnë një mazhin e tyre. Ndërko, me ngjyrat e flokëve si jemi këto kohë, qëfar preferohet më të për? Janë këto ngjyrat kombinimet e rënjën më të erët, majat më të hapura, shatushi pra vazhdojnë akoma, thjesht janë tendencat e ngjyrave që mund të lëvizim e ngjyrat të ndryshme, sepse ka qenë dhe është
ideja e shatushit, po me ngjyra të ndryshme. Do të thënë nga gështinja e errët në bjond dhe motapët, të njëjtën gjë mund të bëjmë dhe siç ka mund flokun të zi me refleks blu ose në jeshil, mund ta bëjmë dhe me ngjyrë të kuqe, ka tendenca të ndryshme, po gjithë ideja është skumatimi. Bjondet vazhdojnë të jenë bjondet, apo jo? Se janë disa ngjyra standarde që nuk është se ndryshojnë me kohën. Te bjondja, te gështinja, e zeza, e kuqja që përdoret tani në raste festash. E përdoren dhe kuqen më. E kërkojnë. Por duke që ka një rikthim kohë të fundit të kuqes, duke qenë se për një periudhë gjatë kohë pa vetëm natyrale, në? Po. Tani kanë kaluar tek kuqja, po. Jo çdo kush mund ta përdorë të kuqen. Kryesisht e përdorin vajzat e reja, si guxohet me të kuqen, apo ka dhe zonja që bën. Ka dhe zonja që e kërkojnë, sepse e tregon. Po. Të tregon më rinore, më me jetë në fytyr. Edhe pse është një ngjyrë vështirë për të mbajtur. Është e vështirë, po siç e tham dhe pak më parë, nuk është se mbahet gjatë. Të lodhin ngjyrat e forta, ngjyrat intensive. E qartë. Përdoren pak më natyrale që ti jesh brenda vetes. Kështu që duhet mendojni mirë para se të bëni ndryshime, në mënyrë që të jeni pak edhe brenda vetes suaj, sepse ndonjëherë ndodh që vinë me një foto, besoj të ndodhë edhe me klientët tua. Po, shpeshherë në foto. Mund të kërkoj një pamje, por kur e shohin të realizuar tek vetja, u duket vetja ndoshta shumë e ngarkuar. Besoj është edhe ky lloj ballafaqimi. Është edhe ky lloj ballafaqimi, sepse në rastet kur vinë me një foto dhe kërkojnë diçka, ndoshta mund të jetë shumë larg vetvetes dhe kërkojnë të abuzdojnë, në moment që bëhet është ideja, disa e pranojnë dhe disa nuk e pranojnë. Dhe më ndodhë shpesher që e provojnë thjesht shife në pasqyrë, është e njëta model dhe ngjyrë si në foto, dhe pas të rikthejnë, dhe si shpuna, më mirë të kthejmë aty ku isha. Dhe me thënë i bje të të ndrojë o ngjyrën, ose të ndrojë një larje. Një tërtore vërtet për juve, profesionistet. Sepse të mendoshë që kosti që e marrin vetë, apo jo? Rezikojnë me vetën, thjesht për të parë. Naturisht. Kënaqësia ndonjëherë është aq e madhe se nuk merr parasysh kostot apo jo. Jo. Edhe efektet negative që mund të marrësh nga pas. Çfarë do të këshilloje nëse i ndajmë në dy kategori, vajzave të reja, me çfarë pamje do të ishte e duhura për t'i parë këto kohë, dhe zonjat? Atëre, për vajzat e reja, gjithmonë e kam thënë dash dhe në vitet që mund vi, është e natyralja. Pasi dhe këtë vit do jetë pjesë tendencës dhe modës, të naturaliteti, dhe të pjesa make-upit, të ngjyrat e tokës, të pjesa e flogve, e një taj gjë, mund të ketë sfumatim të letë në një kolore, po diçka natyrale që lëvisë shumë pak me tendencën e ngjyrave të tokës, si që e thash, dhe që ti dhe për vajzat e reja, ndërsa për zonjat me ngjyrë më intensive, duke pas parasysh dhe pjesën e lëkurës, mosha bën të vetën, duhet jetë një pigment pak më intensiv, po që të tregoj në pa më e freskët, më e bukur, po. Janë dy ngjyra që kombinohen, dhe në pjesën e moshës dhe në fytyrën, si ajo për vajzat e reja dhe si kjo për zonjat. Jam kurioze të di. Po gjithmonë brenda naturalitetit. Pra nuk duhet abuzuar, kjo është e rëndësishmja. Jam kurioze të di, xixat, më duket sikur janë rikthyer pak në grim. Po, janë rikthyer, por jo tek të gjithë klientët. Janë rikthyer prap, po jo tek të gjithë klientët. Do me thënë ka klient që e kërkojnë akoma. E dunë, është një grim i rënd që preferohet për pjesën e këtyre. Edhe që bje në sy. Zakonisht në rast e festash mund të përdoret të klientët që janë akoma e dunë, por në rast e festive mund tjetë darka, evenimentet të ndryshme që mund të përdoren këto pjesë. Pra duhet ndarë dhe oraret. Për shumë, qoftë edhe një event i rëndësishëm, para dite nuk do t'ishte e duhura të bëj një egzagerimi madha, po jo, qoftë edhe një stilim i rënduar. Me stilimet që farë ndodhë, se deshe arova për pak, kujtojmë vite e vite që një femër e kuruar dalohe nga një stilim i madhë në bikokë. Ta një më duke se por... Stilimet, jo, stilimet egzistojnë akoma, janë të ndarë me kategoritë të ndryshme, si në zonat në periferi dhe si të klientët. Stilimet kërkohen akoma, si pjese traditës që ka qenë më përpara, zakonisht vinë dhe me këto ide që janë të pjesa klientëve ose të foto që shofin që janë turket, e ndjekin ju pëlqin më tepër, se është një imazh që të tërheq
më tepër ka një look më të rëndë. Edhe kam më praktike, kur i stilojnë flokët, një pjesë të paktën e zonjave, kryesisht. Zonjat i dum. Që stilimet nuk dalin nga moda, si do që të vi puna. Janë stilime klasike, moderne, ka të ndryshme që mbas karakterit të klientit përdoren. Si do të mbas veshjes për shtaten. Pranda jeni ju aty për të zbatuar në fund fundit dëshirat apo jo të çdo klienti. Alta, të falenderoj shumë që ishe me mua sot. Për këto këshilla të thjeshta praktike, por të nevojshme në këtë periudhë festash, në këtë periudhë ku jemi pak konfuz se çfarë do të donim më të mirën për veten tonë.